Do të vijmë të flasim për situatën e COVID-19, por do të shkojmë në Itali për të marrë atje disa informacione se si është ajo. Lidhemi në këtë moment nëpërmjet Skype-it me mjekun kirurg në një spital të Milanos, Albert Troci. Përshëndetje, zoti Troci. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë se erdhët, po. Kemi një numër të lartë të shifra që raportohen çdo ditë nga Italia sa i takon numrit të personave të infektuar me COVID-19, por edhe atyre që humbin jetën. A kemi një situatë shqetësuese dhe alarmante me atë se çfarë po ndodh në Itali sot? Është vërtet, epidemia në Itali mbetet akoma në nivele kritike, si nga ana e incidencës, do të thënë në rasteve të reja, si dhe nga ana e saturacionit dhe mbushjeve të spitaleve. Por mund të shikojmë një aspekt pozitiv. Mbas më shumë se 4 javëve kemi një rritje lineare jo më eksponenciale të rasteve dhe kemi në shumë zona ai indeksi i transmetimit të sëmundjes RMT është në shifër 1, kështu që është një sinjal pozitiv dhe kjo tregon se masat e marrë për të mitiguar përhapjen masive të Covidit po japin efektet e tyre mbas 4 javëve. Dhe kjo na jep shpresë që mos shkojmë drejt një kolapsi, sepse kemi një ulje, të jemi sinqert, kemi një ulje të rasteve, si thua, të rasteve që prezantohen në urgjencë, por numrat janë po të lartë. Nuk janë si në fillimin e valës dytë. Shpresojmë që kjo të jetë fillimi i pikut dhe të vazhdojmë atë rrafshnartën, pastaj në uljen e rasteve. Kjo është ajo që pritet. Ne Lombardia mbetet po zonë kuqe deri me datë 3 dhjetor, nga zonat që erdhën të përditësuara sot, kështu që ne jemi akoma zonë kuqe, si shumë zonat e tjera. Ndërkohë, doktor, nga ana tjetër, çfarë kanë mësuar mjekët në Itali, po themi gjatë kësaj periudhe kohe që kalon pandemia COVID-19, pra në lidhje me kurimin dhe trajtimin e pacientëve, dhe a është më e përgatitur shëndetësia italiane se sa kur ishte në mars, duke marrë parasysh se virusi ishte i panjohur, kishte mistere mbi mënyrën e infektimit apo edhe për rrezikun pra që kishte si një virus i ri që mund të dëmtonte organizmin, sepse në atëherë nuk dihej shumë mirë se për çfarë bëhej fjalë. Mund të themi që kanë ndryshuar kompletisht approach, mënyra se si ne sillemi me virusin, kemi shumë informacione, nuk i kemi akoma të tëra, siç e dini, por kemi shumë armë në dorën tonë që mund t'i përdorim tashmë kundër sëmundjes, dhe kjo është një diçka shumë e rëndësishme sepse dimë që të evitojmë mbi trajtimin ose nën trajtimin e pacientëve në bazë edhe të klinikës dhe të shenjave dhe të eksperiencës që tashmë kemi akumuluar në këto 9 muaj të pandemie. Kjo është shumë e rëndësishme. Kemi shumë ilaçe që mund t'i përdorim në faza të ndryshme të sëmundjes, po flasim këtu për pacientët që janë të hospitalizuar, kështu që kanë nevojë për një ndihmë mjekësore, por gjithashtu edhe për pacientët që janë në trajtim në tyre, në trajtim shtëpiak, mjekët e familjes kanë më shumë armë dhe më shumë aftësi për t'i ndjekur ato rregullisht dhe për t'i indikuar dhe për t'i drejtuar në fazat klinike të sëmundjes. Kjo është shumë e rëndësishme. Kemi shumë, për t'i përmendur disa terapi, kemi kortizonin, kemi antibiotikun, kemi antiviralet, kemi oksigjenin dhe këto ilaçe ne dimë që t'i përdorim në mënyrë më të saktë në kohën e zhvillimit të klinik të sëmundjes. E qartë, po për pacientët që janë duke u shëruar ose duke kaluar sëmundjen në shtëpi, doktor, çfarë keni rekomanduar dhe mbi të gjitha, ka edhe atje për shembull njerëz që guxojnë të përdorin bombulat e oksigjenit edhe pa një rekomandim mjeku siç ndodh këtu në Shqipëri, ka nisur tani më edhe një hetim nga ana e prokurorisë? Mund të themi që bombullat e oksigjenit nuk përdoren asnjëherë pa u përshkruar nga mjeku i familjes ose nga mjeku specialist. Dhe duhet kujtojmë që këto bombulla janë bombulla të kontrolluar dhe janë bombulla sanitare dhe nuk duhet përdorim bombulla që nuk e dim përjardhjen dhe pastërtinë dhe sterilitetin e tyre. Pastaj është edhe e rrezikshme për të kuptuar se sa duhet përdorur oksigjenin, me çfarë fluksi, me fluks të ulët, me fluks më të lartë, dhe kur një pacient nuk përmirësohet dhe ka nevojë për të ushtruar në spital, kjo është e rëndësishme që të ketë një kontakt përhershëm me mjekun e familjes.
Ndërkohë, doktor, nga ana tjetër ndalemi pak edhe për maskat, të cilat në një farë mënyre ishin të pa vendosura me urdhër në muajin mars dhe kishin një numër më të ulët të personave të prekur me COVID-19. Teksa maskat janë vendosur me urdhër pothuajse në gjitha vendet që janë të prekura nga pandemia, edhe në ambientet e jashtme, përsëri nuk ka arritur që të frenohet numri i lartë i personave të prekur me COVID-19. Si mund ta shpjegojmë këtë? Jo, këtë mund të shpjegojmë sepse maskat janë të detyrueshme më shumë se një muaj e gjysmë tashmë në Itali, po mund të themi që masat që janë marrë maskat, siç e thashëm më parë, dhe masat shtrënguese, po japin efektin e tyre, se në këtë moment do të ishim oberate, do të ishim të mbyllur komplet me pacientë me Covid. Tani kemi një ngadalësim të rritjes së kurbës, dhe mos harrojmë se edhe në epidemitë që kemi patur përpara duhet të mësojmë edhe nga kaluara. Për shembull, po të marrim rastin e gripit spanjoll, vala e dytë ka qenë 5 herë më e fortë se sa vala e parë. Dhe vala e tretë, se ka edhe një valë tretë, fatkeqësisht, ka qenë rreth 2-3 herë më e fortë se sa vala e parë. Kështu që ne nuk duhet ulim asnjëherë atë vigjilencën. Ndërkohë, doktor, ditën e sotme, Ministri i Jashtëm Italisë ndodhet në Shqipëri në kuadër të disa vizitave zyrtare që ka zhvilluar këtu, ndërsa vetëm mbrëmë është shprehur në Itali në lidhje me vaksinën, që Italia është ndër vendet e para, e cila do të marrë sapo të prodhohet vaksinën Pfizer, sepse ka lidhur... Ka preordinuar, po? Po, koordinuar me Pfizerin dhe AstraZeneca, apo jo? Çfarë do thotë kjo? Është një shpresë e madhe për Italien? Është një shpresë, por siç e kam thënë edhe herë tjera, ne duhet ta kalojmë këtë valë duhet ta kalojmë pa vaksinën, sepse vaksina që t'jap efektin e saj duhet jetë më shumë se 60% e popullatës të jetë mbuluar me vaksinë. Ne janë ato 3.4 milion dozat e para që mund vinë, shpresohet nga fillimi i janarit, që do jenë të domosdoshme për 1.7 milion banor, sepse siç e dini bëhen 2 doza, ku që 3.4 milion që janë të para urdhëruara do të përdoren për pacientët që janë fragjili, që janë brizh dhe për ato që janë situash në linjën e parë. Pastaj shpresojmë që do të ketë një prodhim në masë mbas si të kenë marrë lejen nga organet rregullatore, që është FDA dhe EMA në Evropë. Në qoftë se këto do t'i kalojnë dhe besoj se do t'i kalojnë pa probleme, atëherë nga pranvera do të kemi mundësinë që vaksina të jetë si një armë për të ulur transmetimin e virusit. E qartë, mirë, faleminderit doktor për këtë komunikim të drejtë për drejtë, ju urojmë punë të mbarë. Faleminderit edhe ju. Ishim me doktorin Albert Roci nga Italia në këtë komunikim të drejtë për drejtë, i cili na ka dhënë më tepër informacione në fakt në lidhje me ato se çfarë është duke ndodhur atje, por edhe me veprimin e qeverisë italiane për të patur një vaksinë në koordinim me Pfizer, pra duke bërë një nga vendet e para që do të përfitojë këtë medikament kundër COVID-19.